A e di se cili është shtrati më i shtrenjtë në botë? Shtrati i spitalit, sepse atje as gjithë paratë e botës nuk mund ta blejnë atë që ka vërtet rëndësi, shëndetin. Disa njerëz zgjohen, ngrihen, marrin frymë thellë dhe nuk e kuptojnë fare mrekullinë e qenër gjallë. Harrojnë të jenë mirënjohës, harrojnë që shumë të tjerë do jepnin gjithçka për të pasur atë që ata kanë. Një trup që funksionon, një mundësi për të filluar nga para, një kafe në shtëpi, një përqafim familjar, ndërsa disa luftojnë për një frymë të vetme, të tjerë të shpërdorojnë të tyrin duke u ankuar. Nëse u zgjove sot jashtë një shtrati spitali, pa makina rreth teje, e lirë për të ecur, për të menduar, për të ëndërruar, atëherë ke më shumë se sa e kupton. Dhe për këtë arsye lutem, Zot, më mëso ta vlerësoj jetën përpara se dhimbjet më detyrojnë ta kuptoj. Më ndihmo të vrej gjërat e vogla që shpesh janë shkaloj, shëndetin që kam, paqen përreth, praninë e tyre që dua. Nëse diçka nuk është vullneti yt, hiq nga rruga ime edhe nëse duket e bukur. Nëse është pjesë e planit tënd, më jep forcë të duroj derisa të qel. Më mbaj larg gjithçka që duket e drejtë por më largon prej teje. Mbroje mendjen time nga mendimet që më lodhin nga brenda dhe ruaje zemrën time nga njerëzit që flasin ëmbël, por mbartin qëllimet hidhura. Nuk dua të ec vetëm me trupin tim. Dua të ec me një shpirt në paqe, një mendje të lehtë, një zemër të pastër dhe me frymën tënde që më udhëheq në çdo hap. Nëse duhet më ndalosh për të më shëruar, bëje, por mos më lër të buzëqesh nga jashtë ndërsa vdes nga brenda. Rindërtoje atë që unë nuk di me se ta rregulloj dhe më jep guximin të ecë përpara me gjithçka në rregull, jetën, besimin, shëndetin dhe qëllimin. Lëre praninë tënde të qelë përgjatë rrugës sime dhe bëje jetën time një pasqyrim të hirit tënd, sepse të jetosh me shëndet është dhuratë dhe të njohësh këtë është mençuri. Sot zgjidh të vlerësoj atë që paratë nuk mund ta blejnë dhe të jetoj me mirënjohje për atë që shumë të tjerë ende po lutin ta kenë. Amen.